Policia lejë zion punën për parandalimin dhe goditin e pali shmëris, specialistët për jetimin e krim në Komisatin e policisë lejë, bën arrestimin e shtetasve IB 37 vjeq, PA 16 vjeq dhe ED 32 vjeq banus në shkodër. Këta shtetas janë kapur në flagrans nga shërrimit e policisë lejë duke vjëdhër me thyrë një lokal në aksin rogor lejë shkodër. Njofton policia lejës, gjithashtu nga specialistët për jetimin e krim në Komisatin e policisë mirdit, u bërë arresim i shtetasit RG 23 vjeq banus në Thoman, kuj shtetas ës mjekësor, jashtë rrezikut për jetën, shërbimet e policisë gjatë kontrollit kanë gjetur dhe sekuestruar armën e zjarrit Tip Ruger me një krer me 5 fishek, të cilën mbante baleje. Materialet e timori kaluan prokurisë rrethit gjyqësor lesh për veprimet e mëtejshme.